Sa herë dalin jashtë, bëjnë kësë rrotullime. Por kjo nuk është e veçanta e vetme e deleve të familjes Zeqiraj në Studenicë. Këto balusha janë të ralla jo vetëm për istog e Kosovë, por edhe në rajon e botë. Evropian atje me në kryje me se vendeshë në Zvicër, me Francë, me Gjermani, që ku kanë selinë në Zvicër, e kanë fillu hullumtimin në për këtë botë. Edhe mas diku ka pranë vera që të kanë qënë të unë, edhe si mas hullumtimit të ati anglezit, si ka gjithë hullumtimit në për këtë botë, Oshtarë dhe Makaru, tha i pari, vetëmi, tha jemi, këtë rasë në botë. Balusha karakterizohet me madhësinë e trupit, ngjyrën e leshit nga gjoksi deri në kokë, si dhe qumshtin e ka shumë të yndyrshëm dhe me një prodhimtari më të pakt se delet e tjera. Këto veçanti të deleve, Ramadani i mori vesh së fundi, ani se balushat janë moti pasurie familjes së ti. Në ratën balush e kem të rashigim qështë për një 3-4 gjenerata si une si i di si u përfolë. Së këmë pas tjetë dhe rasëna. Rasën balush, kësë është balush. Nuk këmë pas, po jo në numër ka shtë malë, kur së këmë i pas? Ashtu si që dalin, delet e organizuara hyjnë edhe brenda. E Ramadani kujton edhe një karakteristik të deshve. Kur është këngjë, po sot e rritë bëjnë në kaqë, fillon mjë lidhë. Duhet mjë lidhë me i farë penav, edhe dhe një farë kohë, kur vjenë këtu. Atëherë i zgjidhen ata edhe ka këtë formë. Por më veçanta e këtyre deshve është se sperma e tyre ruhet nga organizata ndërkombëtare që i shpallin në mbrojtje.